Territori i Kosovës për datën 28 dhjetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të ftohta, por të qëndrueshme duke sjellë mod kryesisht të kthjellët. Paraditja do të jetë me temperatura të ulëta dhe diell, ndërsa pasditja vijon me mod të kthjellët në shumicën e qyteteve. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 6 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 3 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 28 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 28 dhjetor do të jetë rreth orës 7:05 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:09 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica -1 deri në 5 gradë Celsius. Podujev -3 deri në 2 gradë Celsius. Skënderaj -3 deri në 3 gradë Celsius. Pej -1 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë -3 deri në 3 gradë Celsius. Gjakov -3 deri në 6 gradë Celsius. Malishev -3 deri në 4 gradë Celsius. Gjilan -3 deri në 1 gradë Celsius. Ferizaj -2 deri në 3 gradë Celsius. Kaçanik -3 deri në 2 gradë Celsius. Suhare -1 deri në 5 gradë Celsius. Prizren -1 deri në 5 gradë Celsius.